Largimi i familjeve të komunitetit rom nga diga e Lishenit për shkak të masterplanit të zhvillimit ka bërë që opozita të kujtohet për këtë komunitet. Teksa kryebashkiaku Velia zhvillonte një takim për prezantimin e masterplanit, këshilltarët e djathtë të bashkisë takuan një grup familjarësh që ende nuk janë larguar nga vendbanimi i tyre. Leonard Dolli, por dhe Reila Bozdo kërkuan që të zbatohen kërkesat e avokatit të popullit dhe që bashkia të mos largojë me dhunë familjet rome, pa u gjetur atyre më parë një strehim të ri. Brënda këture ditve, avokati i popullit e ka quajtur të papranushme mënyrën e sjelljes të institucionit të bashkisë ndaj komunitetit rom. Njerëzit duhen trajtuar si qenie njerëzore. Kjo vjen para gjithçkaje. Dhe këtë mesazh duhet marrë politika, sidomos politika që qeverisë. Demokratët propozuan që së bashku me familjet rome t'i kërkonin llogari kryetarit Veliaj, e ndonë se hasën në rezistencën e policisë bashkjake, këshilltari Leonard Dolli replikoi në foltore me krye bashkjakun. Dashnorët e Zhulit të shkojnë ke Shqupi. Dashnorët e Zhulit të shkojnë ke Shqupi. Të dashurit e Gjelbrimit do rrin këtu. Edukata mësohet në shkollë, nuk janë këtu që ta mësojnë. Tani më lër ta prezantoj dhe dëgjoj si bëhet qyteti. Kishit 4 vjet si bëhet qyteti. 4 vjet e bëhet qytetin. Ja vizioni juaj për qytetin. Zhul, lum, urin. Megjithatë, përfaqësuesi i komunitetit rom Xheladin Taço tha se akuzat e Partisë Demokratike për largim me dhunë të familjeve rome nuk janë të vërteta. Po të marrin, po të mendoni para 2 vjetëve, romët që sot qëndrojnë këtu kanë qenë tek ish Instituti i Arteve, që dolën me forcë nga bashkia atëhershëm, që neve si përfaqësi i komunitetit rom dhe të gjithë organizatat që më mbështeten atë pikë që bashkia atëhershëm nuk më ka pritur 5 minuta në bashki.